Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në masën arrest me burg kryeinspektorin e inspektoratit vendor të mbrojtjes së territorit, Tritan Nikoli dhe inspektorin Ermal Beçi. Këta të fundit akuzohen nga SPAK për korrupsion pasiv dhe shpërdorim detyre. Arrestimi i dy zyrtarëve të IMT-së erdhi dy ditë më parë nga policia e Tiranës në kuadër të operacionit të koduar supervizori pas një hetimi 6 mujor nga prokuroria e posaçme. Nga hetimet e kryera, kjo e fundit konkludoi se dy inspektorët, ndonse konstatonin individ duke kryer ndërtime pa leje në zonën e bashkisë Kamës, kërkonin shuma monetare nga 1 deri në 3000 euro në këmbim të mos ndëshkimit të tyre. Në seancën e zhvilluar këtë të diel, dy zyrtarët nuk kanë preferuar të japin asnjë deklarim, ndonse akuzat e SPAK implikojnë ata në mënyrë të drejtpërdrejtë në veprimtarinë korruptive. Burime nga grupi hetimor bën me dije se ka qenë denoncimi i një qytetari që ka vënë në lëvizje organin e akuzës deri tek arrestimi i dy inspektorëve. Ndërkaq, po në kuadër të këtij operacioni, vjen puna për identifikimin e personave të tjerë që mund të jenë përfshirë në këtë veprimtari të jashtëligjshme.